e di Rama. Me sa mandate? Do kaloje mi minimum i shumë. Je Partia Demokratike. I sigur 100%. Me sa mandate? Me 8-16, ku diet. Me 16. Rama është i fituar. Me sa mandate? Me më shumë se 80. Mendoj që do fitoj PD-ja. Patjetër. Me sa mandate? Shumëse e konsiderueshme. Rama kur do fitoj? Me sa mandate? Wow, ka 100% e më fol më. Me sa mandate? Po. 74. 74? I ka sigurta. Sa mandate do fitoj? Si sa mandate? Se për të fituar... treti është. Mandatin e tretë. Kështu themoni, si ti vinu minu. Po ka punu, është punu. Do fitoj PD-ja? Po normal që do fitojnë. Me sa mandate? Po për mandate se dim, po do fitoj Binushën.